Albin Kurti vazhdimisht zbaton politikën pra senje leniniste, një hapara, dy mrapa. Kjo është politikë konstante, ti krijimi i krizave, sepse ai për fatkeq është kryeministër i Kosovës, por nuk e ka hallin e Kosovës, ai bën kalkulime politike, ai tashmë është i identifikuar si një partner i paqëndrueshëm dhe i paparashikueshëm. Kështu që asnjë mas nuk do të merret pa parë zbatimin, jo vetëm të kësaj marrëveshje të deeskalimit, po marrëveshjes së orit, sepse masat ndëshkuese vështirë vendosen dhe ka pas një durim prej bërësisë ndërkombëtare, po edhe vështirë të rrihiqen. Ky është duke kalkuluar, duke bler kohë, për ta çuar vendin në zgjedhje në një moment në cilin ky nuk i ka zbatuar marrëveshjet për ta mbajtur atë linjen pseudo-patriotike, por mund të jetë edhe në lojë ajo çfarë ndodhi me masën që morën Shtetet e Bashkuara ndaj një personi destruktiv dhe pengusi të paqes në rajon, siç ishte Vulin, Aleksandr Vulin. Kjo ka qenë një shenjë për çdo politikan në Ballkan, në rajon, që nuk do të mbesin të pandëshkuar. Gjithkohës thuhet për Vulin, shikojeni një tekstin e Shtetet të Bashkuara të Amerikës, thuhet se degradon qeverisin e rajonit, nuk thot se një zonë ose një tjetër. Kështu që e tëra nesër ne mund kemi në ngratën këtë rol, do të kemi me siguri, do të kemi Albin Kurtin. Kosova do të ketë një lodhje të jashtëzakonshme me Albin Kurtin. Do të mallkoj veten një ditë shpatëm që sollëm Albin Kurtin në qeveri.